u votuan e të premten me përcjellje të policisë hyn në objektet komunale. E kjo mënyrë se si vepruan kryetarët e tre komunave veriore të vendit, Leposaviçit, Zubin Potokut e Zveçanit, nuk u pëlqeu as pak Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian e NATO-s. Ndër më jashpri reagim ishte ai i Amerikanëve, veçanërisht deklarimi i vet sekretarit të shtetit Anthony Blinken. Veprimet e tilla kanë eskaluar ashpër dhe panevojshëm situatën, duke minuar përpjekjet tona për të ndihmuar në normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, dhe ato do të kenë pasoja në marrëdhëniet tona bilaterale me Kosovën. Blinken kërkon qetësim situate më një herë. I bëjmë thirrje kryeministrit Albin Kurti të ndaloj më një herë këto masa të dhunshme dhe të ripërqendrohet në dialogun e lehtësuar nga BE. E senatori Chris Murphy u shprej zhgënjur pasi sipas tij kur të hënën në Prishtinë takoi kryeministrin Albin Kurti, nuk ja përmendi këtë plan. Si mik i Kosovës, jam kapur totalisht në befasi dhe duhet të jap fund këtij provokimi më një herë. Të njëjtën e kërkoi edhe organizata paqëruese NATO, bile misioni i saj në Kosovë, e quajti dhunuese hyrjen e kryetarëve në zyra. E Bashkimi Evropian potencoi se nuk pranon asnjë veprim të metutjem, siç i quajnë ata, të njëanshëm ose provokues, dhe se ruajtja e paqes, sipas tyre, siguria në teren duhet të jetë prioritet.